Dodo dhe gjosh njeme. Jeste për sonë, jepi, jepi. Një sekundë, dodo dhe gjosh njeme. Po, po, pra thash, po. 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 Po, pra thash, Jana erdi, vitini, jo po po sa, jam i gëzua. Jo. Sa, jam gëzua. Qëna, jo, këshu këng vaje, po qa shkjo, ne kemi fest. Ne nuk parapim, po ne nuk parapim, njerë që pim të kërcejmë njerë, dhe që këng në legro. Po te parajikoni, pre te parajikoni. Po direkt. Po ndrojmë direktori ti. Po një malegro. Para se ta ndrojmë, nuk është, të ashtu edhe, vajt, ti vajtë, se ti vajtë 20, dhe vesh 21 vit një tjetë, të iku. A, është duash. Jo brek, e shkurkej datë lindjen ajo. Kale të tjetë, kale të tjetë, kale të tjetë, Ana negro. Ha, shpejt, se s'kemi. Jana erdhi fitiri, ose jam i gëzuar. Por si nuk e çdo njeri, mezi pres për ta festuar. Jana erdhi fitiri, ose jam i gëzuar. Jingle bell, my jingle bell. Bashëm për e rafodë. Boras bardhi, futej për tej, fusha edhe male. Vitiri do të na gjej, plot me këngë dhe me vale. O këngë dhe vale, mëre. Hoj, po! Kër, po! Zuar! Brrrr! Dhe, dhe! Po, Lidhemi pas pako, se kemi probleme e teknike, se kështu e kërë e lajt, e lajt. Jo, se kse rrallë, da knatë që të përhet të pako. Po, jo, për jo, po. Nejtë. O, me, da, i lërë. Palatë, ta, në lërë.